Në fakt, duhet pranuar ka një situatë jo të zakonshme kriminale, mos arrim se kriminaliteti dy momente kulmore gjatë një viti ka muajin gusht dhe ka muajin dhjetor, janar. Në situatë anëndit, prej viteve me radhë, shfaqje shqetësuese, kriminaliteti që zgjat në kohë është më problematik dhe më i rrezikshëm. Faktorët kryesorë janë faktorët ekonomiko-sociale. Është edhe derivat i një sjellje ndaj kriminalitetit problematike, një çakordim të strukturave të luftës antikrim në vite. Më e çuditshme ishte tre drejtorë mbrojnë një çarkull: drejtor Rendi, drejtor qarkullimi rrugor, drejtor Kufiri, çka e katandisi strukturën e policisë në më shumë general se sa ushtar. Rekrutimi i personelit ka qenë komplet mbi baza partiake. Policia u bë si parcel eksperimentale. Dhe unë besoj se rezultatet do vinë shpejt. Fluksi i kriminalitetit do ketë. Jo, ka më shumë zhurmë, ka më shumë zhurmë nga politika, ka më shumë tymnaj, ka më shumë tymnaj. Sa herë Partia Demokratike ka qenë në opozit, shpërthimi me territori ka qenë prezent. Sa herë ka qenë në opozit, shpërthimi me territori nuk kanë qenë prezent. Kjo flet se Partia Demokratike kishte një strategji shumë fort kundër atyre që vënë territori? Jo. Edhe kjo është saktë. Merrni, analizojni, por që ka koha që në Tiranë të mendohet realisht një skem më parandaluse, që mund të bazohet në disa shërbime më të dendura, të cilat janë edhe falukshme. Veprimet hetimore i kryen prokuroria dhe nuk mund t'i kërkohet asap ministrit të brendshëm për veprimet hetimore dhe as më tepër të cilësuara akte ekspertimi.